Adel thiel në jetë fëmijën e saj të parë, i cili është djalë. Lajmi është bërë i ditur nga mediat britanike, të cilat njoftuan se këngëtarja 24 vjeçare është bërë nën mbrëmjen e supremtes. Përvajsuesi për shtypi këngëtares të famshme nuk e bëri të ditur emrin e foshnjës. Mësohet se Adel dhe partneri i saj Simon Konecki janë shumë të lumtur nga ky lajm. Këngëtarja njoftoi se ishte shtatzë në muajin qershor, duke shkruar në faqen e saj se ishte e mrekulluar që po njoftonte se priste një fëmijë, ndërsa kërkoi që të respektojë privatësia. Lidhja e saj me Konecki nisi verën e kaluar dhe bashkëtesa e tyre në fillim të vitit. Simon ka edhe një vajzë tjetër 5 vjeçare me ish-bashkëshorten Clary Fisher. Lajmi për fëmijën e parë të Adel vjen pas publikimit të kolonës zanore të filmit të ri me agentin 007, Skyfall. Ka shitur 18 milion albume në mbar botën dhe ka korur sukses gjatë turneut të tij një vjeçar, por James Blunt ka zbuluar planet për t'u tërhequr nga industria e muzikës. 38 vjeçari që ka shërbyer edhe në Kosovë përpara se të niste karrierën e suksesshme si këngëtar, tha se do të donte që tani të shijonte frytet e punës. Tani dua të kem kohë për veten, nuk kam plane të shkruaj këngë të tjera. Jam qetësuar që pas mbylljes së turneut dhe kam kaluar kohë në Ibiza ku kam edhe një vilë, ka deklaruar këngëtari. Për James, që prej 9 muajsh ka një lidhje me një modele, pushimet e kësaj vere ishin të parat në 7 vjetët e fundit. Pas shkëputjes nga ushtria në vitin 2002, Blunt 3 vjet më pas fitoi famën me këngën You're Beautiful, që qëndroi në krye të klasifikimeve në Britani për 5 javë rresht. Albumi i tij Back to Bedlam shiti 6 milion kopje. James ka fituar 2 çmime British Awards dhe 5 kandidatura për çmimet Grammy. Dasmë italiane për Justin Timberlake dhe Jessica Biel, aktori dhe kantautori amerikan dhe dashura e tij aktore, i than po njëri tjetrit në një ceremoni të zhvilluar në një resort në afërsi të Brindisit në Itali. Ceremonia është zhvilluar në fshehtësi maksimale duke blinduar të gjithë zonën përreth. Revista People shkruante se ceremonia e martesës ishte shumë e bukur dhe dy bashkëshortët kanë bërë komentet: "Është diçka e mrekullueshme të jesh i martuar." Festimet nisën me fishek zjarre dhe një koktejl që prej së mërkurës dhe në fundjavë kulmuan me pjesëmarrjen e grupeve folk, kërcime dhe muzikë të shekullit të 19 dhe pjata tipike të asaj epoke. Jati Lindsay Lohan është shumë i shqetësuar për të bijën pasi ajo është në rrezik për jetën. Michael Lohan ka frikë se miqësitë e së bijës po ndikojnë negativisht sepse shtyn atë të konsumojë alkool dhe drogë duke e çuar deri në vdekje. Problemet e fundit që ka pasur ajo e kanë bindur të atin të bëj apel. Lindsay ka nevojë për ndihmë, ka deklaruar ai, sepse nuk ka rreth vetes njerëzit të duhur. Nuk kam ndërmend ta shoh vajzën time të vdes, situata duhet të ndryshoj. Unë do të vazhdoj të bëj presion mbi të siç kam bërë deri tani, deri kur ajo të më kërkojë ndihmë. Nuk do të jetë mirë nëse Lindsay do të qëndrojë vetëm, ajo ka nevojë për kurim, ka deklaruar jati aktores.